Britania po konsideron thirrjen e një samiti ndërkombëtar për sigurinë e ngushëtisë së Hormuzit, një pikë strategjike që lidh Gjirin Persik me Oqeanin Indian dhe përmes së cilës kalojnë rreth 20 milion fuçi naftë çdo ditë. Bllokimi i saj që nga fillimi i marsit ka çuar në një krizë globale energjetike, duke rritur çmimin e naftës dhe kostot e transportit detar. Sipas burimeve, samiti do të përfshijë diskutime dhe aleat perëndimor, mbi masat e koordinimit, përfshirjen e patrullimeve detare dhe angazhime diplomatike më të gjera për të rivendosur kalimin e sigurt të naftës. Megjithatë, ende nuk është bërë një njoftim zyrtar, por diskutimet mbeten në fazë të hershme. Kriza në rajon ka një son të tensionuar. Më 28 shkurt, SBA dhe Izraeli nisën një ofensivë të përbashkët kundër Iranit, duke shkaktuar deri më tani rreth 1340 viktima. Përfshi udhëheqësi suprem Ali Khamenei. Irani ka reaguar me sulme të përsëritura me dronë me raketa të cilat kanë shënjestruar Izraelin dhe vendet e Gjirit, që strehojnë asetet ushtarake amerikane. Diplomatët britanik po shërtojnë një angazhim më të gjeneral, i cili do të përfshijë vendet e Gjirit dhe partnerët ndërkombëtar për të ndihmuar në rrugën e sigurisë së detit dhe rivendosjen e tregtisë së lirë. Sfidat mbeten ende të mëdha, por shkallëzimi i dhunës në lidhjen e mesme, reagimi i Iranit ndaj presionit ndërkombëtar e bën çdo hap edhe më të kujdesshëm. Rruga drejt zgjedhjesh nuk është e shpejtë, por çdo vonesë mund të ketë pasoja globale.